Përshëndetje të nderuar miqë, na mbriti dhe ne jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë në televizionin shqiptar në emisionin Auditor Arsimi. Sot data shënon 9 mars dhe duket sikur kemi lënë pas një nga festat më të rëndësishme siç është festa e 7 marsit, festa kombëtare e mësuesit. Por nuk ka se si të mungoj edhe në Auditor Arsimi atmosfera e gjithë festës të 7 marsit. Ne duam të flasim pikërisht për kontributet e mësuesve, pedagogëve tanë se si mbi supet e tyre ngrihet i gjithë arsimi shqiptar, qofta i parauniversitar edhe universitar. Thuhet se data 7 mars në të vërtet është datë që shënon themelimin e shkollës së parë laike kombëtare shqiptare. Pra është festa e shkollës shqipe. Por tek flasim për shkollën shqipe, ne nuk mundet se si të anashkalojmë ata i supet e të cilëve ngrihet i gjithë arsimi shqiptar. Ndaj dhe është menduar që 7 marsi jo thjesht si festa e shkollës shqipe, po tjetë festa e mësuesit. Ne këtu theksojmë që ka të bëjë pikërisht me krijimin e shkollës së parë shqipe, shkollës së parë laike kombëtare në qytetin e Korçës, sepse historia e Shqipërisë daton shumë më herët me ngritjen e shkollave shqipe, por qofshin këto fetare në qytete të ndryshme të Shqipërisë, në krahinat të caktuara, njëhet kontributi shumë i madh i patriotëve shqiptar për të mbrojtur një nga pasuritë më të mëdha të Shqipërisë, siç është gjuha shqipe. Dhe mbi themelet e gjuhës shqipe u ngritën pikërisht shkollat dhe sot ne kemi një arsim të konsoliduar universitar dhe parauniversitar. Në pjesën e parë të arsimit ne do të kemi, në pjesën e parë të emisionit tonë, ne do të kemi mundësi që t'i kushtojmë një hapësirë shumë të rëndësishme arsimit të lartë. Dhe në veçanti Universitetit Eqerem Çabej në Gjirokastër është një ndër 13 universitetet publike më të rëndësishme në vend, por ashtu sikurse është artikuluar edhe kohët e fundit, mendohet është thënë se cila është e vërteta, ne kemi patur mundësi që të jemi pranë Universitetit Eqerem Çabej dhe sot do t'i krijojmë një hapësirë shumë të veçantë në studion e Auditor Arsimit, pra është thënë sikur rrezikon të mbyllet, sepse në vitin e ri akademik 2014-2015, nga numri i lartë i kuotave të miratuara nga Ministria e Arsimit, u tha se një numër i caktuar vendesh mbeti bosh, që kështu nga viti në vit rrezikon pikërisht që ky universitet të kaloj disa kriza përsa i takon cilësisë, por dhe numrit të studentëve. Cila është e vërteta? Çfarë pune akademike bëhet në Universitetin e Eqerem Çabej? Çfarë vlere ka ky universitet për gjithë pjesën e Shqipërisë së Jugut, por çfarë roli të rëndësishëm ka ai në arsimin e lartë universitar në Shqipëri? Cilët janë personalitetet që punojnë në këtë universitet? Ne do të kemi mundësi tani të shkojmë në studion e qytetit të Gjirokastrës, ku aty janë titullarët më të lartë të Universitetit Eqerem Çabej në Gjirokastër dhe kolegja jon Ylka Ponde. Nuk e di nëse në këto momente kam lidhjen të drejtë për drejtë me qytetin e Gjirokastrës. Ylka, përshëndetje. Përshëndetje, Edlira. Kënaqësi që jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë në televizionin shqiptar, pas disa ditësh kur ne patëm fatin që t'ishim në qytetin e Gjirokastrës dhe të bisedonim personalisht me ju në studion e televizionit të Gjirokastrës, por dhe me personalitetet e Universitetit Eqerem Çabej. Besoj Ylka i ke personalitetet të ftuar në studio, apo jo? Po, dhe do t'ua prezantoj. Kam të ftuar sot profesor doktor Gëzim Sala, rektori i Universitetit të Gjirokastrës, profesor doktor Lavdi Hasani, dekan i Fakultetit të Shkencave të Natyrës, profesor doktor Bektash Mema, dekan i Fakultetit të Edukimit dhe Shkencave Shoqërore. Ylka, së pari do dëshiroja që profesorëve që janë të ftuar në studio, por jo vetëm profesorëve që janë në studio, të gjithë stafit pedagogjik të Universitetit Eqerem Çabej, por dhe të gjithë pedagogëve që na ndjekin në këto momente në gjitha universitetet shqiptare, qofshin këto publike ose jo publike, të uroj festën e 7 marsit. Ne kemi vërtet personalitete në fushë të arsimit të lartë, një pjesë prej të cilëve ju i keni të ftuar në studion e televizionit të Gjirokastrës. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë Ylka, përpara se ju të filloni bisedën në studio, ndoshta do t'ishte me interes edhe për shikuesit që na ndjekin të njihen pak me vlerat dhe kontributin që Universiteti Eqerem Çabej jep në qytetin e Gjirokastrës për të gjithë ata që dëshirojnë të ndjekin studimet. Ndjekim kronikën dhe pastaj menjëherë linja për ju në studio.
Universiteti e Qerim Çabej i Gjirokastrës u krijua me vendim të Këshillit të Ministrave më 12 nëntor 1991 mbi bazën e Institutit të Lartë Pedagogjik që ishte çelur në vitin 1971 në fillim me degët histori, gjeografi, matematik, fizik. Në 1980 hape dega e biologji kimis. Në 81 Instituti i Lartë Pedagogjik 3 vjeçar me vendim të Këshillit të Ministrave shndërrohet në Institut të Lartë Pedagogjik 4 vjeçar. Në këtë vit çelet edhe dega e përgatitjes së mësuesve, cikli ulët, dhe me vendim të Këshillit të Ministrave u hap dega e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Për një periudhë prej 10 vjetësh, Instituti i Lartë Pedagogjik 4 vjeçar u kompletua me të gjitha profilet e përgatitjes së mësuesve, u konsolidua, u pasurua me bazë të nevojshme materialo-mësimore, u ndërtua korpusi i ri me të gjitha mjediset e nevojshme për mësim, si dhe godina e konviktit. Nga viti në vit, u rrit shkalla e kualifikimit të pedagogëve. Në vitin akademik 93-94, Universiteti i Gjirokastrës u zgjerua me hapjen e 2 degëve të reja, përkatësisht të degës së gjuhës dhe letërsisë greke, e cila përgatit mësues për shkollat e minoritetit grek dhe asaj të gjuhës angleze. Në vitet në vazhdim, Universiteti i Gjirokastrës plotësohet edhe me programe të tjera studimit të ciklit të parë jashtë profilit të mësuesisë, si kontabilitet, financë, administrim publik, turizëm, infermieri e lartë, infermieri mami, si dhe me programe studimit të ciklit të dytë master profesional dhe master i shkencave dhe të ciklit të tretë doktoratur. Në përgjithësi, kontingjenti studentëve është nga rrethet e Shqipërisë së Jugut, gjithashtu ka patur mjaft student nga rajone të tjera jashtë kufive të Shqipërisë si Kosova dhe ish Republika Jugoslave e Maqedonisë. Ndërkaq, sot është zgjeruar harta gjeografike e regjistrimit të studentëve. Kemi kontingjente që vijnë edhe nga Shqipëria e Mesme, madje edhe nga rajonet veriore. Në jetën e tij 40 vjeçare, Universiteti i Gjirokastrës ka diplomuar mbi 16.000 studentë në të dy format e studimit, të cilët shërbejnë në fusha të ndryshme të dijes dhe shkencës, duke dhënë kështu një kontribut të vyer në arsimin tonë kombëtar. Këtë vit akademik ndjekin studimet rreth 2800 studentë. Universiteti është i pajisur me laborator, kabinete, me rrjetin bashkëkohor të internetit dhe një bibliotekë shkencore. Gjithashtu universiteti është një qendër e rëndësishme kërkimore, shkencore dhe botuese. Pedagogët e tij kanë qenë pjesë dhe janë pjesëmarrës aktiv në konferenca, sesione shkencore, në botime të ndryshme brenda dhe jashtë vendit. Ai boton dhe buletinin e vet shkencor Kërkime Universitare, periodiku i shkencave të edukimit, shkencave shoqërore dhe ekonomike dhe periodiku i shkencave natyrore. Aktualisht Universiteti e Qerim Çabej në Gjirokastër ka në përbërje 2 njësi kryesore, Fakultetin e Edukimit dhe Shkencave Shoqërore dhe Fakultetin e Shkencave Natyrore. Sot Universiteti i Gjirokastrës është i kompletuar me të 3 ciklet e studimit. Studimet e ciklit të parë bachelor, në ciklin e parë të studimeve përfshihen 18 programe studimi me kohë të plotë dhe 9 programe studimi të ciklit të parë me kohë të pjesshme. Studimet e ciklit të dytë, master i shkencave dhe master profesional. Në ciklin e dytë të studimeve, universiteti ka 11 programe studimi master profesional me kohë të plotë, 7 programe studimi master profesional me kohë të pjesshme dhe 5 programe studimi master i shkencave me kohë të plotë. Studimet e ciklit të tretë, doktoratur. Në ciklin e tretë të studimeve është miratuar programi i studimit të doktoraturës për gradën shkencore në albanologji. Universiteti e Qerim Çabej ka pasur dhe vazhdon të ketë lidhje dhe bashkëpunim me të gjitha universitetet e tjera të vendit, si dhe ka nënshkruar protokollet e bashkëpunimit me shumë universitete perëndimore. Universiteti i Gjirokastrës është antar në shumë shoqata ndërkombëtare. Antarësimi në këto shoqata ndihmon pedagogët për të marrë pjesë në konferenca ndërkombëtare, për shkëmbimin e punonjësve, për projekte të përbashkëta, për botim artikush në revista shkencore të universiteteve homologe perëndimore. Kjo është pak a shumë një përmbledhje e gjithë punës akademike që zhvillohet në Universitetin e Qerim Çabej në Gjirokastër. Ne tani do të kalojmë në studion e televizionit tonë në Gjirokastër për të ndjekur bisedën me profesorët që janë të ftuar në studio së bashku me kolegen tonë Ylka Ponde. Ylka, fjala për ty në këto momente. Faleminderit Edlira. Unë do të nisja bisedën me rektorin e universitetit, zotin Gëzim Sala. Jemi në një vit akademik ku është shënuar ulje e ndjeshme e interesit të rinjve për të ullur në auditorët e këtij universiteti. Si mund ta shpjegojmë, ose cilat janë pra arsyet? Po, kjo është e vërtetë, në vitin e kaluar akademik, pranimet në Universitetin e Qerim Çabej të Gjirokastrës patën një rënje në raport me vitet e mëparshme. Natyrisht, ky ishte një fenomen që kishte filluar 3-4 vjet më parë, por që u ndjen shumë sidomos vitin e kaluar akademik. Lidhur me këtë fenomen, që është një fenomen shqetësues për stafin ton akademik,
Ne mendojmë se ka një sër faktorës që universiteti ka arritur në këtë pikë lidhur me pranimet e ulta të studentëve. Së pari, për disa vjetësh, konkurenca e pandeshme që është zhvilluar në arsimin e lartë në Shqipëri, kaosi dhe mungesa e vizionit që ka shoqëruar këtë arsim për vite e vitet të tëra, ka ardhur momenti që ndofta universiteti jonë është i pari që po e ndjen këtë gjë, por shumë shpejt do ta ndjejnë dhe universitetet e tjera publike të vendit tonë. Hapja e shumë universiteteve private sipas parimit të hapjes së pikave të karbonatit në Shqipëri, doja të thosha unë, natyrisht që do të çonte në këtë pikë që të bjerin numri i studentëve në Universitetin Publik të Gjirokastrës. Një faktor tjetër, mendoj unë, është edhe fakti se Universiteti i Gjirokastrës, vendodhja e tij ndodhet në rajonin jugor, që është rajoni më i prekur nga emigracioni i këtyre 20 e ca vjetëve në Shqipëri. Dhe për këtë fakt, largimi i brezit të ri, i familjeve të reja, shkollimi i fëmijëve të tyre, domethënë në pozitat e emigrantit, në shtetet fqinj, ka ndikuar në rënien e numrit të nxënësve të shkollave të mesme për nga vinë studentët ose janë kandidatët studentë të universitetit tonë. Një faktor tjetër mendoj lidhur gjithmonë me kaosin e zhvillimit të arsimit të lartë në Shqipëri është dhe fakti se në rajonin jugor dhe në rajonin e Shqipërisë mesme janë hapur universitete, janë hapur dhe programe studimi paralel dhe në një zonë shumë të ngushtë me universitetet ekzistuese. Programe të cilat nuk janë paraprir nga studime të mirëfillta lidhur me ata që do zhvillonin mësim me këto programe, lidhur me përvojën shumë vjeçare të tyre. Për shembull, janë hapur programe mësuesie në universitetet të rinj, të ashtu quajtur të rinj që janë hapur pas Universitetit Gjirokastrës, por që janë programe të cilat, si të thuash, na kanë hequr ne të drejtën e këtyre profesione dhe ja u kanë dhënë universiteteve të rinj, degë programeve të reja, duke paksuar numrin e studentëve nga rajon tona. Hapja e këtyre programe nuk është bërë mbi bazën e standardeve dhe të cilësisë së përgatitjeve të kandidatëve për student, sepse nuk ka ekzistuar infrastruktura e domosdoshme, nuk ka qenë stafi kualifikuar pedagogjik, dhe një sër faktorësh të tjerë që kanë ndikuar, domethënë, dhe kanë penalizuar, në thonjza, universitetin tonë në lidhur me rekrutimin e studentëve. Po ashtu, nuk duhet harruar se që nga viti 2006 me hyrje në fuqi të maturës shtetërore, gjatë këtyre 9 vjetëve pothuajse ky procesi maturës shtetërore është shoqëruar me një sër mangësish, defekte në implementimin e saj në praktik, duke çuar në paksimin e kuotave të universitetit tonë. Në aspektin profesor Gëzimi, nuk e di në qoftë se më dëgjon? Profesor Gëzimi? Po. Profesor, ashtu si kurse ne jemi njoftuar, pati disa mbyllje të degëve tuaja gjatë vitit të ri akademik 2014-2015. Cilat ishin degët që u prekën më tepër gjatë këtij viti dhe cilat janë degët që rrezikohen nga kjo konkurrencë, ashtu si kurse u shpreh dhe ju që mund të jetë e pandershme në këtë kaos të arsimit të lartë në Shqipëri? Universitetit tonë për vitin akademik 2014-2015 janë mbyllur 5 programe studimi. Programi i degës turizëm, programi i degës gjuhë italiane, histori dhe gjuhë italiane, programi i degës fizik dhe teknologji informacioni, dhe programi matematik fizik. Këto programe, sipas argumentimeve që na janë bërë, janë mbyllur për shkak të numrit të pakët të studentëve që kishin në momentin kur u mor vendimi për mbyllje ose kur këto programe u kontrolluan në kuadrin e kontrollit që organizoi Ministria e Arsimit dhe Sportit në të gjitha universitetet publike dhe private. Profesor, a ishte korekte që dega degëve më parë? Po të merret trendi i 5 viteve të fundit, vetëm viti 2014-2015 ishte numri më i ulët i